E regjistrova ndërtimin. Më shpejt se me pi kafën. Faleminderit për kafën. Regjistrova edhe ti, po në komunën tënde. Letrat të nkryje, gjumi rahatshëm. A? Sikur herën e kalume. Ti shkon ki besimi, tash shkon në Evropë, me ekspozita. Do të me këthy në rehabilitim. Kështu është këtë. Me qka me këthy? Zemra që ka pas me marrë djali juj. Ka pushu. Pak më parë ka arë një pacient i aksidentum. Unë e kontrolova dhe nuk ka gjasa për jetë. Por zemrën e ka shumë të fortë. Mos shkon sonë të në punë i nënë. Mos me shku në punë? Fatkeqësitë ndodhin, nën. Unë kam shku edhe net më atë këshia se kjo. Baba ju të ranë humnerë që atë natë që linë të tjoj, nën. E sonë të nusja? Njerëzit ju në gjaj njerëzve në dukje, nën. E jo me fatë. Shko të nusja, nën. Ajo ka nevoj për ty. Kush je ti? Jam... Jam Ruhoni. Më trego, më mëso, dorën tim e ti mu ma shtrëngo, më shko. Na, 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 na.
Alisën e tjera? Që po vjen. Alisë, shokë po mankohen se je ka mungon ligjonatë. Ti shembol gëqena dhe shembol dush me mejtë. Qa ki ndushim të ti? Shumë keqë. Një ka dhe ma keqë. Piri botës ka bo plagjat të tronë. Ta shpë dojnë mi andalu me him provime tjera. Këta se kom ditë. Thjesht nuk po më pëlqen shëshnija e ti. Mu po. Ty po. Po. Ty po. E pra, Lisi duhet të di se ardhmja e ti është shkenca e jo muzika. Veç pak që e kokë, po? Në që e veç pak dritën? Në buku? Që e dhe flokështë? Fadil, apo vjetë dhe i në recepcion qëtu, e kini pohë. Mirë. Qeqe, dole më njerë. Anas, am tire një kushë. Po, keni unë të kipi qëtu. Ka shkërë. A i nato një prosim për mua? Jo. Qe ku ashtaj? Çe çaj.